Mirë se vini në kanalin ton Fuqia e Trurit. Sot do të flasim për një temë që shqetëson shumë prindër. Pse disa fëmijë zhvillohen më ngadalë fizikisht? A është kjo normale apo ka ndonjë arsye për shqetësim? Dhe çfarë mund të bëjmë si prindër për t'i ndihmuar? Çfarë do të thotë zhvillim fizik? Kur flasim për zhvillimin fizik të fëmijës, i referohemi rritjes trupore, shtimit në peshë, forcimit të muskujve dhe aftësisë për të kryer veprime të përditshme, si ecja, vrapimi apo kapja e objekteve. Çdo fëmijë zhvillohet me ritmin e vet. Disa mund të fillojnë të ecin herët, ndërsa të tjerët mund të vonohen pak më shumë, dhe kjo është shpesh plotësisht normale. Pse disa fëmijë zhvillohen më ngadalë? Ka disa arsye që mund të ndikojnë në ritmin e zhvillimit fizik të fëmijës. Si faktor kryesor mund të jetë gjenetika. Në shumë raste, zhvillimi më i ngadalt është thjesht pjesë e trashëgimisë familjare. Nëse ju ose partneri juaj keni pasur një zhvillim të ngadalshëm si fëmijë, kjo mund të jetë arsyeja pse edhe fëmia juaj mund të zhvillohet më ngadalë. Faktorë të tjerë mund të jenë si ushqyerja. Një dietë e pasur me proteina, vitamina dhe minerale është thelbësore për rritjen e shëndetshme. Mungesa këtyre elementeve mund të ndikojë në ritmin e zhvillimit. Probleme hormonale, rregullimet e gjendrës tiroide ose mungesa e hormonit të rritjes janë faktorë që mund të ngadalsojnë rritjen. Lindja e parakohshme. Fëmijët që kanë lindur para kohe mund të kenë nevojë për më shumë kohë për të arritur zhvillimin e bashkëmoshatarëve të tyre. Nëse dyshoni se fëmia juaj po zhvillohet më ngadalë, ka disa hapa të rëndësishëm që mund të ndërmerrni për ta mbështetur. Siguroni një dietë të pasur me lëndë ushqyese. Fokusohuni te ushqimet që përmbajnë proteina, hekur, kalcium dhe vitamina për të ndihmuar në ndërtimin e kockave dhe muskujve. Inkurajoni aktivitetin fizik. Loja në natyrë, ecja dhe sportet ndihmojnë fëmijët të zhvillojnë muskujt dhe koordinimin motorik. Rutinë e rregull gjumi. Gjatë gjumit, trupi çliron hormonin e rritjes. Ndaj një orari rregull të gjumit është thelbësor për rritjen e shëndetshme. Kontrolla mjekësore të rregullta. Nëse keni shqetësime, konsultohuni me pediatrin. Një vlerësim profesional mund të ndihmojë të identifikoni nëse ka ndonjë shkak të fshehur që po ndikon në zhvillimin e fëmijës. Edhe pse zhvillimi i ngadalt shpesh herë është normal, ka disa shenja që nuk duhet i neglizhoni. Kur duhet të shqetësoheni? Kur fëmia nuk qëndron ulur, nuk ecën ose nuk flet brenda periudhës së zakonshme për moshën e tij. Rritja e tij ndalet papritur ose ai humb peshë pa ndonjë arsye të dukshme. Ka dhimbje të vazhdueshme në kocka ose ka probleme të vazhdueshme me ushqimin. Në këto raste është e rëndësishme të kërkoni këshillën e një specialiste. Dhe në përgjithësi duhet të dimë se çdo fëmijë është unik. Disa zhvillohen më shpejt, disa më ngadalë. Dhe të dyja janë pjesë e një procesi natyral. Kaq për këtë video. Faleminderit që na ndoqët dhe për më shumë video të tilla bëni subscribe, like dhe comment.